Ja. Shok, kemi në mestën shumë armik e tradhtor. Po, mos u qoftë thënë, veç që s'kan gjëndor. Harruan më mdhen dhe lan kombin tën e një tjetër na gjen. Po, mos u qoftë thënë. Lan zonjën e lëvduar, e zu një kurv shtrik, të ndyre, të malkuar, të fëlliqur e të lik. La mamën të gjveshur dhe mundojnë për bot pa dhe bota duke qeshur u thot mundovi kot. Qysh u bënë fjall e nuk e njojnë të mirën. U thullën pande i mjalt edhe dritë e rësirën. Buke më dhe u dzënt, tradhtor të pa bes dhe zoti dërmën u dhënt. Kur mos paqin pjes, miq t'armiq i kam bër, armikët miq i zun, qysh janë fyell të tër. Qësh kjo e madhe pun, fajn e madh kur do ta njojnë njerëzit e mallkuar, dritën pse nuk e shojnë? Apo janë të verbuar, janë së gjithash të marr dhe të liqme të vërtet. Më mdheu të bëjnë var, po do të bijem vet. Se mbretëron e vërtet, as del kur gënjeshtre shkret. Ti shashtu që prishur jet, as kish me turgje e vërtet. Ata turpin fitojnë, ndere tyre poshtë e hedhin dhe armikët gëzojnë e në errësirët bredhin. Nuk është kur harruar dhe mira dhe ligë e shkret, të gjitha janë paguar, s'kam mbetur gjë në jetë. Lerini, pa do ta gjejnë të vërtetën, do ta njojnë, se tani se dinë ç'bëjnë, janë të verbër e sojnë. O po kot, shtup kanë marr, janë bër travor dhe s'janë më shqiptar, se nga kombi hoshnor. Me të huaj nuk bën, me armik e Shqipëris, duan gjuhën tën, armikët e Perëndis. S'djej o zot se nuk din, se ç'bëjnë jam mahnitur, rajin të prishin shtëpin, punë e liget e mërzitur. Të gjorët janë në gjumë, të vërtetën se din, do të mundohen shumë, pastaj më do t'u vin. Lazërin e harrojnë dhe kombin e më mdhen, dhe armikët dëgjojnë edhe s'din se ku ven. Hiqni dorë, hiqni dorë, mblitni mend të të përroj, mos u bëni traf.